Përveç Tala Xhaferit nga Bashkimi Demokratik për Integrim si kandidat për krejun e kuvendit, edhe Levizia Besa ka vendosur që të propozoj kandidatin e saj, por nuk ka bërë të ditur emra. Nga Lidhja Socialdemokrate Maqedonisë të Hënën do të bëjnë të ditur qëndrimin e tyre, edhe për atë sa do të përkrahet kandidati i Bashkimit Demokratik për Integrim, të cilin dje bëri publik zëdhënësi i integristëve Bojar Osmani, por që nuk e konfirmoi se për këtë a kanë përkrahjen e partive që kanë tubuar 67 nënshkrimet. Zoti keni konfirmuar se keni përkrahjen edhe për Aleancën për Qytetarët dhe për Lëviz Besa dhe Lestombës. Zoti Tala Xhaferi do jetë kandidat dhe kryetari i arshëm i Kuvendit Republikës Maqedonisë. Kryesia e Lëvizjes Besa i ka dhënë dritë jeshile vendimit që edhe ata të nxjerrin kandidat për krye parlamentar. Zëdhënësi i kësaj partie Orhan Murtezani nuk jep emra se kush do të jetë kandidati nga partia e tij për speaker të parlamentit, por jo zyrtarisht brenda kësaj partie përfliten emrat të dy deputeteve, Afrim Gashit dhe Fadil Zendelit. Lëvizja Besa nuk ka marrë vendim për mbështetjen e Talat Xhaferit për kryetar të kuvendit. Vendimi i fundit e kryesisë qendrore të Lëvizjes Besa është që ne të kemi kandidatin tonë për krejun në kuvendit. Derisa nuk ka ndonjë vendim tjetër të kryesisë, mbetet në vendim kjo që ne do kemi kandidat tonin për kryetar të kuvendit. Ndërsa të pyetur nga televizionin 21 nëse e mbështesin kandidatin e BDI-së Talat Xhaferin Socialdemokratët e Zoran Zaevit, theksojnë se ende po e presin vazhdimin e seancës konstitutive për të dhënë qëndrimin final. Ne presim që të hënën të vazhdoj seanca konstitutive në të cilën së pari do të zgjidhet kryetari dhe antarët e komisionit për emërtime. Në të njëjtën seancë duhet të zgjidhet edhe spikeri i parlamentit. Të hënën do të njoftoheni me vendimin e shumicës së re parlamentare prej 67 deputetësh për zgjedhjen e kryetarit të ri të parlamentit. Aleanca për Shqiptarët nuk ju përgjigj thirrjeve të televizionit 21 për të kuptuar nëse edhe ata do të nxjerrin kandidat të tyre. Se kush do të jetë kandidati Gruevskit për kryetar të parlamentit, nuk pati përgjigje as edhe nga Vëmërodo Pomëni. I pari i kuvendit është paralajmëruar që të votohet ditën e hënë pas zgjedhjes së përbërjes së re të komisionit për zgjedhje dhe emërime. Sipas kushtetutës dhe rregullorës së kuvendit, kryeparlamentari votohet me shumicë të thjeshtë ose me 61 vota deputetësh. Afrim Gash, Bilal Kasami, Fadil Zendelit.